Pavarësisht se muaj të verës dhe veçanërisht të gushti janë muaj pushimës, ekonomia dhe kërkesat e tregut për malrat të ndryshme nuk njohin pushime. Për këtë arsye puna për përpunimin e anjeve të malrave në portin e dursit, vion pa undalur, si që vion pa undalur edhe lundrimet e mjeteve detare të cilat ngarkojnë ose shkarkojnë malra në portin më të math të vendit. Sot në port gjenden të ankoruara tre anije, ku njëra prej tyre duke shkarkuar 680 copë kontejner, ndërsa dy të tjerat janë duke ungarkuar për eksport, respektivisht me 2300 ton zink dhe 3700 ton skrap. Gjatë dy ditëve të ardhshme në port pritet ankorimi edhe i katër anijeve të tjera, dy me kontejner dhe dy me madhra të ndryshëm industrial. Për përpunimin e anjeve të malrave në portin e durësit funksionon terminali i malrave të paketuara që njëhet edhe si terminali përëndimor, terminali i kontejnerve dhe terminali i malrave rifugjo, si që njëhet ndryshe edhe si terminali lindor. Si pas të dhënave nga autoriteti portuali durësit gjatë muajt korik në portu përpunuan 27 anjet të ndryshme të rektare, nërko që meritmet e diritanishme edhe muaj gusht parashikohet të jetë në të njëjtat kuota. Mësohet se anijet që shkarkohen përgjithsisht kanë siel malra industrial si qymyr, lamarin, melamin, qimento e të tjerë, nga në tjetër vendin kryesor të malrave të ngarkuara e zanë mineralet, skrapi, konfeksionet e të tjerë, ndërko gjatë këtyre dy muajve është shënuar edhe rritje e përpunimit të malrave ushqimore si në eksport ashtu edhe në import.